Besimtarët musliman sot festojnë Fitr Bajramin, festën e solidaritetit, urojnë krerët e shtetit dhe të partive. Kryeministri Hristian Mickoski tha se temat serioze nuk diskutohen nëpër mediume, thotë se është i gatshëm të takoj Filipçe. Ministri i Arsimit Vesna Janevska i siguroi mosimdhënësit se në muajin prill do të marrin paga më të larta për 7%. Kombet e Bashkuara kanë bërë thirrje për mbështetje ndërkombëtare dhe ndihma të shpejta për Myanmarin pas tërmetit shkatërrues. Shëndetje shikues të nderuar, jemi me lajmet në televizionin Shenja. Një herët redaksia e televizionit Shenja ju uron festën e Fitr Bajramit. Ndërkohë, besimtarët musliman në të gjithë botën festojnë sot Fitr Bajramin, pamjet nga Xhamia e Madhe në Mekë, kryeqendra e besimtarëve musliman, u transmetua në të gjithë botën. Festimet që shënojnë fundin e muajit të shenjtë të Ramazanit nisën në Arabinë Saudite për të vazhduar në Evropë dhe në disa shtete tjera arabe të gjirit, përfshirë Emiratet e Bashkuara dhe Katarin. Xhamia Mustafa Pasha në Shkup ishte vendi ku mbajt manifestimi qendror për faljen e namazit të Fitr Bajramit. Muaji i shenjtë i Ramazanit, muaji i agjerimit, i lutjes dhe sakrificës përfundoi. Mëngjesi së dielës, besimtarët musliman i gjetën në xhami duke falur Fitr Bajramin. Mira musliman në të gjithë vendin ju drejtuan xhamive për të marrë pjesë në lutjet dhe faljen e namazit të Fitr Bajramit. Besimtarë të shumtë mlodhen së bashku në të gjitha xhamit në kryeqytet, por edhe në qytete dhe fshatra të tjera të vendit për të falur namazin e Fitr Bajramit, një nga festat më të mëdha të fesë islame. Manifestimi qendror u mbajt në xhaminë e Mustafa Pashës në Shkup. Gjatë ceremonisë u kënduan Kur'an dhe ilahi në disa gjuhë, ndërsa hutbën tradicionale udhëhoqi kreu i BFI-së Shashir Fetahi. Fetahi në një prononcim pas namazit tha se sot është një gëzim i madh për të gjithë besimtarët musliman. Pas faljes së namazit të Fitr Bajramit, nisën urimet mes besimtarëve, paqe, shëndet e begati ishin urimet që shqiptoheshin më së shumti. Kjo festë pason muajin e Ramazanit, i cili filloi më 1 mars dhe u përmbyll më 29 mars. Traditë e festës së Fitr Bajramit janë vizitat nëpër familje të gjerë mes të afërmëve dhe miqve. Ndërkohë, ceremonia qendrore për namazin e Bajramit në Shqipëri është mbajtur në sheshin Skënderbej në Tiranë me pjesëmarrjen e mira besimtarëve. Në Kosovë, manifestimi qendror është mbajtur në Xhaminë e Madhe. Myftiniu i Kosovës Naim Tërnava tha se Islami urdhëron për ruajtjen e lidhjeve familjare dhe farifisnore dhe në Islam është obligim sjellja e mirë me nënën dhe babain. Besimtarët musliman janë mbledhur në përsheshje dhe xhami në kryeqytetet e vendeve të rajonit, por edhe në xhamit e qyteteve të tjera, për të bërë pjesë e lutjeve dhe faljes së namazit të një ndër festave më të mëdha të fesë islame. Ceremonia qendrore për namazin e Bajramit në Shqipëri është mbajtur në sheshin Skënderbej në Tiranë me pjesëmarrjen e mira besimtarëve. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim. Pjesë e ceremonisë qendrore në Tiranë ishte edhe leximi i Kuranit, ligjërat dhe hutbeja. Edhe në sheshet dhe xhamit e qyteteve të tjera të Shqipërisë janë mbajtur programe për Fitr Bajramin. Manifestimi qendror i Bashkisë Islame të Kosovës është mbajtur në Xhaminë e Madhe Sultan Mehmet Fati në Prishtinë. Hutben e festës e mbajti myftiu i Kosovës Naim Tërnava, i cili foli për rëndësinë e familjes si bazë shoqërisë. Tërnava tha se Islami urdhëron për ruajtjen e lidhjeve familjare dhe farefisnore dhe në Islam është obligim sjellja e mirë me nënën dhe babain. I të redukuar, fshiruar kur unë isha i vogël. Për kujdesja ndaj prindërve, gjyshërve dhe familjes mbar, siç po shihet, është edhe një mundësi për ta fituar kënaqësinë e Allahut xhaleshanuhu.
dhe shpërblimet e mëdha prej tij, a thua se mund të gjendet ndonjë thënie e parafort me thënien e Muhammed Mustafas, se xheneti është nën këmbët e nënës. Tutje Miftiu Tërnava tha se Islami është kundër modeleve të familjes që dalin nga struktura tradicionale dhe parimeve të burrit dhe gruas. Muhamedi a.s. shumë herë na porositi për përkujdesje, ndihmë dhe mirësjellje ndaj familjes dhe prindërve. Ai me një rast tha, më i miri për jush është ai që është më i miri ndaj familjes së tij, dhe unë jam më i miri ndaj familjes ime. Fatkeqësisht, sot pothuajse për çdo ditë kemi shumë prindër të braktisur, të lënë e të harruar nga fëmijët dhe të afërmit e tyre. Ata kanë ngelur pa përkujdesje, gjë e cila përëndon jetën e tyre deri në ekstrem. Pas urimit të Miftiu Tërnava, mesazhurimi dërguan edhe qytetar pas faljes së namazit të Fitër Bajramit, duke uruar njëri tjetrin fizikisht dhe virtualisht. Po ashtu, besimtarë të shumë kanë falur namazin e Bajramit edhe në vendet e tjera të rajonit. Urimet të shumta për festën e Fitër Bajramit kanë përcjellë edhe krerët shtetëror dhe partijak. Ata urojnë për paqe, solidaritet dhe tolerancë. Urimet e shumta për festën e Fitër Bajramit kanë përcjellur edhe krerët shtetëror dhe partijak. Presidentja e vendit Gordana Siljanovska Davkova ka dërguar një mesazh urimi për qytetarët e besimit islam, duke uruar që ditët e festave të kalojnë në harmoni dhe mirëqenie, të mbushura me gëzim dhe lumturi, ndërsa ka përmendur edhe rastin e fundit tragjik që ndodhi në Koçan në muajin e Ramazanit. Këtë vit në muajin e shenjtë të Ramazanit, muajin e argjërimit, lutjes dhe faljes, na goditi një tragjedi e papar që na tronditi si komunitet dhe si individ. Mendimet tona janë me familjet e viktimave dhe të lënduarve, pavarësisht përkatësisë fetare, etnike apo çfarëdo tjetër. Të gjithë solidarizohemi së bashku. Qoftë kjo ditë një burim gëzimi dhe paqe për ju dhe familjet tuaja, duke dhuruar sa më shumë dashuri, mirëkuptim dhe solidaritet, kështu thot në urimin e kryetarit të Kuvendit Afrim Gashi. Prandaj duke lënë pas muajin e Ramazanit, le të dalim me zemër të pastër dhe me shumë gatishmëri për të ndihmuar ata që kanë nevojë, si dhe për të kontribuar në forcimin e unitetit, tolerancës dhe harmonisë shoqërore. Kryeministri Kristian Miskovski të gjithë qytetarëve të besimit islam u ka dëshiruar shëndet, gëzim, lumturi, paqe dhe qetësinë e familjet e tyre. Më lejoni që në emrin tim dhe në emër të qeverisë të gjithë qytetarëve të besimit islam t'ju uroj festën e Bajramit dhe t'ju uroj shëndet, gëzim, lumturi, paqe dhe qetësi në familjet tuaja. Ramazan Bajrami është një festë solidariteti dhe humaniteti, e cila i mëson të pasurit të përmbahen nga komoditetet personale dhe të mos harrojnë të varfërit dhe jetimët. Urime për këtë festë kanë dërguar edhe kryetar të partive politike. Kreu i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti në urimin e tij ka theksuar rëndësinë e paqes, tolerancës dhe bamirësisë. Në këto momente të veçanta, le të përkujtojmë vlerat themelore të fesë son, paqen, tolerancën dhe bamirësinë, që na mundsojnë të ngrejmë dorën e pajtimit dhe solidaritetit ndaj njëri tjetrit. Le të mbështesim njëri tjetrin dhe të kujdesemi për ata që janë në nevojë, duke u bërë shembuj të mirësisë dhe bashkëpunimit. Ashtu si agjerimi na mësoi durimin, vetë përmbajtjen dhe përkushtimin, edhe përpjekja jonë e përbashkët për të mirën e përgjithshme, kërkon përkushtim, durim dhe sakrificë, thot në mesazhin e zëvendës kryeministit dhe kryetarit të Lëvizjes Demokratike, Izet Mexhiti. Në këtë muaj kemi punuar së bashku jo vetëm për forcimin e besimit ton, por edhe për të ndërtuar një vizion të përbashkët, për të kapërcyer sfidat që përballëm me maturi dhe për të forcuar themelet e një të ardhmeje më të drejtë dhe më të bashkuar. Kryetari i LSDM-s Venko Filipçe thot se kjo festë e shenjtë na kujton vlerat themelore të respektit të ndërsjellët, solidaritetit dhe humanizmit. Në frymën e këtyre vlerave së bashku mund të kapërcejmë të gjithë sfidat dhe të ndërtojmë një të ardhme më të mirë për vendin ton dhe qytetarët e tij. Maqedonia e Veriut është shembull i bashkimit, të jetuarit së bashku dhe respektimit të diversitetit, dhe kjo është pikërisht ajo që e bën atë më të fortë dhe më të pasur. Ndërkaq, nuk kanë munguar urime për festën e Fitër Bajramit, as edhe nga kryetarët e Aleancës për Shqiptarët Ziadin Sela dhe Arben Taravari.
Një muaj i tërë na mblodhi rreth tyrezës së përbashkët, me dashuri dhe mirënjohje për kafshatën e gojës dhe praninë e më të dashurve që kemi. Na bëri të provojmë durimin dhe të ndjejmë thellë kuptimin e sakrificës. U lutëm për vete dhe për ata që munguan në sofrat tona. Sot uroj të kremtojmë së bashku me zemër plot, agjerim të pranuar dhe lutje të pranuara për të gjithë. Uroj që secili nga ne të kuptoj qartë që në këtë botë jemi të gjithë kalimtar të vdekshëm, ndaj le të jemi të mirë me njëri tjetrin, sepse jemi bashkë për një kohë të shkurtër. Gëzuar Fitër Bajramin. Me anë të një video mesazheve, urim për të gjithë qytetarët e fesë islame, kanë përsellur edhe kryetari i Lëvizjes Besa Bilal Kasami dhe ai alternativës e Zëqira Ibrahimi. Nëse agjerimin e Ramazanit e krahasojmë me një vepër të bukur artistike, Bajrami është pikërisht katarza në të cilën shpirti gufon me emocionin e fuqishëm të dashurisë dhe ndjenjen e bukur të ngadhnimit. Festa bëhet akoma më e harreshme kur vjen pas një muaji të gjatë agjerimi, ku Ramazani na ka obliguar me kufizime që synojnë një kalikje shpirtërore dhe forcimin e solidaritetit shoqëror. Ju uroj agjerim të pranuar juve dhe familjeve tuaja. Ndërkohë, urime për festën e Fitër Bajramit kanë dërguar edhe kryetari i Lëvizjes Popullit Skënder Rexhepi Zejdi dhe ai Partisë Demokratike Europiane Arjanit Hoxha. Rreth 120.000 besimtarë musliman falën namazin e Fitër Bajramit në xhamin Al Aqsa në Quds-in lindor të pushtuar. Palestinezët morën rrugën për në xhamin Al Aqsa pavarësisht kufizimeve të policisë izraelite. Policia izraelite kreu kontrole identiteti dhe kontrole trupore mbi disa palestinez në pikat e kontrollit të ngritura në zonat përreth qytetit të vjetër në Quds-in lindor. Izraeli vendosi kufizime në xhamin Al Aqsa gjatë Ramazanit. Autoritetet izraelite kishin njoftuar se një numër i kufizuar grash mbi 50 vjeç dhe burra mbi moshën 55 vjeç do të lejoheshin të mbërrin nga bregu perëndimor. Mediat izraelite më herët raportuan se 10.000 palestinez nga bregu perëndimor do të lejohen të shkojnë në Al Aqsa. Palestinezët që vinin nga bregu perëndimor i pushtuar u mbajtën në post blloqe në rrugën e tyre për në Al Aqsa. Shumë prej tyre ju kërkua të kthehen mbrapa pavarësisht se ishin në moshën e duhur. Palestinezët e ripit të Gazës pritën sot Fitër Bajramin në hijen e shkatrimit të shkaktuar nga sulmet izraelite, raporton Anadolu, pavarësisht vështirësive nga sulmet brutale dhe blokada izraelite, banorët e Gazës falën namazin e Bajramit pranë rënojave. Më shumë se 50.200 palestinez janë vrarë, kryesisht gra dhe fëmijë, dhe mbi 113.900 janë plagosur në sulmet brutale ushtarake izraelite në Gaza që nga tetori i vitit 2023. Kryeministri Hristijan Mickoski tha se temat serioze nuk diskutohen nëpër mediume. Ai tha se është i gatshëm të takohet me Filipçe nëse ai ka diçka serioze për të diskutuar. Për Mickoskin është i papranueshëm propozimi i liderit të LSDM-s Venko Filipçe që të garojnë me kandidat të përbashkët për kryetar të komunës së Koçanit në zgjedhjet lokale. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Hristijan Mickoski ju është përgjigjur kërkesës së kryetarit të LSDM-s Venko Filipçes, ku i fundit ka kërkuar takim liderësh. Mickoski tha se tema është shumë serioze për të diskutuar në mediume. Për një takim të liderëve, kjo është një temë shumë serioze për të diskutuar publikisht. Nëse ndjen të nevojshme të më informosh dhe të më njohësh, jam gjithmonë këtu për tema serioze. U lë në dorën e tyre, jam i gatshëm të pranoj çdo gjë nëse ka tema serioze. Ndërkaq, për Mickoskin, aktualisht është i papranueshëm propozimi i liderit të LSDM-s Venko Filipçe që të garojnë me kandidat të përbashkët për kryetar të komunës së Koçanit në zgjedhjet lokale pas tragjedisë që e goditi këtë qytet. Unë nuk do të merreshem atë lloj politike, ende nuk janë shëruar plagat nga tragjedia e tmerrshme dhe tani duhet të mendojmë për një kandidat të përbashkët për Koçanin. Kjo do të shkaktojë dhimbje shtesë për njerëzit që humbën të dashurit e tyre. Nuk kanë kaluar ende 40 ditë nga ajo ngjarje. Kujtojmë se kjo ide e Filipçes vjen pas tragjedisë së madhe e të tmerrshme që ndodhi në natën e 16 marsit, ku diskoteka Puls në Koçan u përfshi nga flakët, ku mbetën të vdekur 59 persona, kryesisht të rinj, dhe mbi 190 persona u lënduan.
Ministri e Arsimit dhe Shkencës Vesna Janevska i siguroi mësimdhënësit se në muajin prill do të marrin paga më të larta për 7%, ashtu siç ka qenë parapar. Janevska njoftoi se rritja do të vlejë edhe për të punësuarit tjerë në shkolla. Ministri e Arsimit dhe Shkencës e Vesna Janevska ka informuar se rritja e pagave prej 7% në arsim do të bëhet në muajin prill dhe kjo do të vlejë për të gjithë të punësuarit në shkolla fillore dhe të mesme. Përveç mësimdhënësve, Janevska njoftoi se rritja do të vlejë edhe për të punësuarit tjerë në shkolla. Fatkeqësisht në rrjetet sociale kanë dalë spekulime të shumta se diçka nuk shkon me rritjen e pagave. Kjo nuk është e vërtetë. Me përgjegjësi pohoj se edhe këtë vit, sikurse edhe vitet e kaluara, mësimdhënësit do të marrin pagë më të lartë për 7% në prill. Megjithatë, Janevska tha se shkollat janë të sigurta dhe nxënësit nevojitet të mësojnë sa më shumë. Këto deklarata, Ministri i Arsimit dhe Shkencës i bëri para forumit të tretë ekonomik të gruas në Shkup. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka vizituar Bashkësinë Islame të Kosovës, ku gjatë një bisede me miftyën Naim Tërnava ka dhënë detaje për seancën konstituive të Kuvendit të Kosovës që pritet të mbahet pas certifikimit të rezultateve të zgjedhjeve të 9 shkurtit. Kurti tha se synohet të bëhet betimi deputetëve, zgjedhja e kryetarit dhe kryesisë së Kuvendit si dhe votimi i qeverisë, gjithçka njëjtë siç u bë në seancën e kaluar. Pasi u publikuan rezultatet, është një seancë ku japim betimin, synojmë një seancë për të zgjedhur edhe kryetari, kryesia dhe qeveria, siç kemi bërë edhe më herët në të kaluarën në të njëjtën ditë, ka thënë Kurti. Kombet e Bashkuara kanë bërë thirrje për mbështetje ndërkombëtare dhe ndihma të shpejta për Myanmarin pas tërmetit shkatrues me magnitudë 7.7 që goditi vendin duke lënë pas një bilanc tragjik me më shumë se 1.600 të vdekur. Katastrofa natyrore ka shkaktuar dëme të mëdha në infrastrukturë të vendit duke përfshirë rrugët dhe rrjetet e komunikimit që ka bën shumë të vështirë ofrimin e ndihmave për të prekurit. Koordinatori humanitar i OKB-s në Myanmar theksoi se deri në 20 milion njerëz mund të jenë prekur nga tërmeti. Është një zonë shumë e madhe që është goditur dhe numri i viktimave vazhdon të rritet, ka thënë ai, duke paralajmëruar për përmasat katastrofike të situatës. OKB është angazhuar intensivisht për të ofruar ndihmën e nevojshme në mungesat e furnizimeve mjekësore, por pengesat në logjistik kanë krijuar bariera të mëdha për shpërndarjen e ndihmave. Ekipet e shpëtimit dhe organizatat ndërkombëtare janë përpjekur që të ofrojnë asistencë, por gjithçka po zhvillohet në një teren të vështirë me shumë zona të izoluara nga rënojat dhe dëmet. BE-ja nuk do të heqë sanksionet e saj kundër Rusisë për sa kohë që të vazhdoj konflikti në Ukrainë, tha presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Gjatë bisedimeve në Arabinë Saudite të hënë, Rusia dhe SBA ranë dakord të lëvizin drejt ringjalljes së nismës së kokrave të Detit të Zi, e cila sipas Kremlinit duhet të përfshijë heqjen e kufizimeve perëndimore kundër bankës bujqësore ruse dhe institucioneve të tjera financiare të përfshira në shitjen ndërkombëtare të ushqimit dhe plehrave. Në intervistën e saj me transmetuesin francez LCI, von der Leyen e bëri të qartë se Brukseli nuk do të mbështesë idenë e një armpushimi detar midis Moskës dhe Kievit të paraqitur nga administrata e presidentit të SBA-s Donald Trump. Sanksionet janë shumë domethënëse, ato janë të dhimbshme, ato kanë një ndikim në ekonominë ruse dhe ato përfaqësojnë një levë të fuqishme, tha ajo kur u pyet për mundësinë që BE të përmbush kërkesat ruse për të hequr disa nga kufizimet. Sipas kryetares së Komisionit Evropian, kufizimet do të mbeten në fuqi derisa të vendoset një paqe e drejtë dhe e qëndrueshme në Ukrainë.
Ky ishte lajmi i fundit për këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.